Në zërqan të bashkisë Bulqiz është përkujtuar në një atmosferë festive 81 vjetori i çlirimit të zërqanit. Ky është viti i 4 që zërqani rikthehet traditës së festimit të kësaj date historike që pas viteve 90. Në këtë fest mori pjesë gjithashtu dhe kryetarja e bashkisë Bulqiz Festime Mjeshtri, qytetarë të Bulqizës dhe zonave përreth si dhe të ftuar të tjerë. Në emër të bashkisë përshëndeti pjesëmarrësit kryetaria e kësaj bashkie Festime Mjeshtri dhe kryetari i Këshillit Bashkiak Arben Çupi. Përshëndetje të gjithëve. Kemi mbledhur sot këtu për të kujtuar një nga datat më të rëndësishme për zërqanin, 81 vjetorin e çlirimit të kësaj zone. Për komunitetin, veteranët dhe pasardhësit e veteranëve na sjell në kujtesë datat historike të kësaj zone. Nuk ka gjë më të çmuar se faqja. Prandaj sot duhet të kujtojmë me kujtesë emrat e këtyre që kanë qenë pjesë e historisë së zonës, por edhe pjesë e historisë kombëtare. Prandaj sot në këtë vend të bukur, Bashkia e Bulqizës ka organizuar këtë aktivitet, duke falënderuar organizatorët që janë bashkëpunuar, duke respektuar kalendarin e aktiviteteve. Ne jemi gjithmonë për të respektuar të gjithë njësitë administrative të Bulqizës. Faleminderit të gjithë të pranishmëve. Faleminderit dhe juve dhe për mua është kënaqësi të jem mes njerëzve të zërqanit. Faleminderit. Ne ndjehemi nderuar që marrë pjesë të ditë të shënuar të kushtit, ditë shërimit të zërqanit nga poshtoshi fashist, ditë që simbolizon sakrificat dhe heroizmin e të parëve tanë për mbrojtjen e çdo pëllëm territorial nga okupatorët e huaj. Mi njohë për parë tanë dhe ato që sakrifikuan jetën për ditë që gëzojmë nesot. Brezim dhe brezat e tjere kujtojnë me nostalgji dhe respekt festën e të kushtit. Urej që këtë ditë e veçantë të na bashkoj më shumë, të shërbej për ne dhe gjithë brezat që të vejnë si referencë e kënaqësisë tonë, që na frymëzon dhe udhëzon për përballimin e sfidave dhe për të punuar bashkërisht dhe me sinqeritet për të ardhmen tonë europiane. Faleminderit. Më 3 gusht 1923-shin, zërqani u çlirua nga okupatori fashist. Në këtë fest morën pjesë trashëgimtarë të familjeve të dëshmorëve, banor të Krahinës dhe krahinave përreth, ku veteranë e pasardhës veteranë shkujtuan me momentet historike e të lavdishme të çlirimit të zërqanit. Festa e zërqanit për mund duhet zhvillohet, a zhvillohet dhe të shimirë, sa ka fillu, edhe duhet festa shumë ma përpara. Unë të e majmë përpara, nëse thashtë se e këmë majmë kamush, keshë të lëva dhe plot, edhe tribune ka qenë atje poshë. Festa 3 gushtit simbolizon kontributin e pararzve tonë në luftën antifashiste nacional shqirimtare. Sepse në këtë luft, zona jonë, ashtu si gjithë Shqipëria, ose edhe koalicioni antifashist botëror, u banë kundra nazifashizmit. Vlera me madhe e kësa lufte është sepse prishi i planit aneksioniste të fqinjëve tonë, se në qofë se ne do të kishim përfundun me humsit, Shqipëria do të ishte zhdukë. Prandaj kjo vlera e pa diskutueshme e kësaj feste që ne e festojmë sot. Përderisa ne nuk festojmë festën e formimit të qetës partizane të Grykës Madhe me 15 shkurt 43, e cila është e njëkohshme me qetën e Zogjës, me qetën e Gëllëbordës edhe me batalionin e Martaneshit, do të thotë që këtu ka një nëvlerësim të theksuar ndaj vlerave dhe ndaj ngjarjeve patriotike që kanë ndodhur në zonën tonë. 3 gushti i zërqanit. 3 gusht 1923. 3 gusht 2024. 81 vjet çlirim i krahinës zërqanit. Një ndër krahinat më pashtashtë, më luftarake, më bujare, më dijitose, më kulturuar që e ka dhënë ja gjithë historisë, ka përkrah në mbështetë çdo nismë revolucionare, demokratike, përparimtare, dhe ka qenë patra e mirëpritjes, patra e kulturës e trashëgimisë. Treguzi është një ndërqarje më historike të trashëgimisë kulturore e gjithçka e të tërë vendit. Dhe
festa e tregus të qanit është festa e vetë popnik të qanit, e vetë birë të saj, të cilë sakrifikuan një jetën, randu të shmonë në lunit të njët, në Zmirushiti, edhe i të Mirgashi. Partitë politikë kanë vendin e tyre, partitë politikë nuk e zëndë vendin e kësaj feste. Festa është e gjithë popnik, pranajt, gjithmonë duhet që festat të shkoj aty ku ka qenë, të rrisë nivelin, nga pakë për vjetë, nuk shkoj, nemi shokë, nemi vlezër, dhe qani është yllë, dhe qani është dritë e kësaj treve, dhe qani është kënërije jonë, në dhe qani kënërot, jo vetëm këtë treva jonë, po dhe dibre dhe më tepër se kaqë. Festa dhe qanit, ka qenë një nga kahimet më të bukra, sepse ka qenë vletë, ka doni, të kanë donë shumë kontribut, si për shembull, Beqi Brada, Ramiz Hyseni, Jeshat Kolla, të kanë qenë, jo, unë e mbaj me shisht në disë të treshin, këtë fest, që e mbaj me tjerë, këtë fest, bile i lumë bashkis, edhe ju si jemi përmë, si e mali këto, të lje, e ne du t'i mali, sepse festet dhe qanët, nuk është vetëm e dhe qanët, ose gjithë ka hinët, ose një me të qëpë katoneve, që kanë donë kontribuqit, kanë tërë tjërës. Po disa, dhe obtenimit dhe omarimit dhe, disa nuk e përqinë. Që përqinë disa, dhe thonë dhe, festet dhe qanët, ja përshë se festet dhe qanët, ka që të tradita. Unë një homi që shërgollisht, unë një homi shumë i kemizisenit, unë që ditë e mundi, shkolla Varkadës, shkolla demokratia, demokracia. Së që venjë e jemën të shkollë, venjë atë i zërgu si të në të shka shenë, venjë e jemën, dhe demokracia. Kjo është gëbim, për vete dhimi, po nese që ka gëbim gëbim. Më pas si pas traditës, festimet për 81 vjetorin e qlirimit të Zërqanit kaluan në ritme të muzikës dhe këngëve e valëve të bukura të krahinës.